Me metoda të ngjashme me ato të nazistëve, Bashkia e Tiranës e mbështetur nga qindra forca policie, kanë mësyrë në mes të natës në rrugën Myslim Keta në Tiranë për të shembur pallatet. Fillimisht ndërhyri policia shtetit dhe ajo bashkiake, që rrethuan të gjithë zonën dhe nxorën me forcë banorët, që në atë momente ndodheshin ende në banesat e tyre. Edhe pse disa nga banorët ishin pajtuar me fatin e përcaktuar nga Bashkia e Tiranës dhe kishin nxjerr orendit shtëpiake, shumë të tjerë arritën që mes ndërhyrjes së policisë të nxjerrin vetëm teshat personale. Syri Televizion ka ndjekur që prej orës 4 të mëngjesit të gjithë aksionin, ku forcat e policisë nuk kanë kursyer as gazetarët, të cilët i larguan për të vijuar më pas operacionin. Një sekund, më zotri, po të lutem më dil nga jashtë kantierit, po mirë, mirë, dakord, të dal një sekund. Mos më prek, po dil pra jashtë kantierit. Po dal pra, duke ecur jam, mos më prek më dorë. Ende pas bardhur dita, pasi policia nxori jashtë perimetrit të gjithë banorët, padromat nisën me njëherë shembjen. Banorët akuzojnë Bashkinë e Tiranës se ndërhyrja ishte e dhunshme, e ajo që kërkojnë është vetëm një stre, ku mund të fusin kokën në këto prag festash. Oficera policie që janë kriminela, jo njerës, po janë kriminela. Patët një largim me dhunë? Me dhunë ishe largimi. Dukam shoqëruar me polici. Dhe nga perimetri sigurisë. Pa nxjerr as rrobat, as gjë. Nuk kishit larguar as një orendi shtëpiake? As gjë s'kam bërë. Aty menja kam dhënë gjithë. Edhe nga kanë zirë me zorë të shi jashtë. Ku të shkoj? Lezit më dhe ti kam jashtë, i vla kam e kam kamës. Ne nuk kemi, ne, si ku që jemi kriminela, të prishë shpinë tjetëri të të ndjeri shumë fushë. Ku do gjeja shpionë? Ku do tjetoni ta? Ku? Kam gjetë një koribë aty që sa me fut plaçkat e të vetë fleke vajza. Ku të shkoj? Banorët hedhin poshtë pretendimet se pallatet kanë qenë të ndëmtuar nga tërmeti, e si pas tyre, shembja bëhet vetëm për t'i hapur rrugë një projekti që e cilësojnë abuzive klientelist. Shto, do bet lulishte, lulishte me kulla. Nuk ka si prishje strukture, thjesht është suvatimet janë bo me shtuf. Edhe është gjitha ajo teza e rjo velis, ga DS3 që ka qenë pallati e ka manipulu firmën e të ndirit që ka qenë, që ka dhonë firmën për DS3. Është për DS5. Edhe është bërë DS5. Tu do bëhem 5 kula, se do dërtoj Arben Ametaj, Erion Veliaj. Shembja e palateve u bë me intensitet të lartë, e deri para mesditës, një pjesë e mirë e këtyre palateve u shemb. Siç edhe në të shkuarën, Bashkia e Tiranës dhe Inspektorati për Mbrojtjen e Territorit nxituan të shembnin objektet përpara se të shprehej gjykata mbi kërkesën që vetë banorët bën në gjykatën administrative. E teksa pallatet ishin rrafshuar, gjykata administrative vendosi që të lejojë shembjen, ndërkohë që shqyrtimi i çështjes në seancat në vijim nuk ka më asnjë vlerë.